Unë do doja të shkoja dhe të përshëndesja dy kolegët të cilat janë duke ndjekur zhvillimet e samitit, Raziela Myslimaj dhe Xhola Sheu, ju falenderoj të dyjave. Në fakt ju keni që prej mëngjesit që ndiqni hapa sapi gjithçka ka ndodhur. Fillimisht do shkoj tek Raziela, meqense ndodhet në kryeministri, pastaj vi tek ti tek piramida e Xhola për të më shpjeguar edhe se çfarë do të ndodhë në vim. Raziela, i gjithë parakalimi u bë përpara teje, kam përshtypjen. Atje ishte edhe tapeti i kuq ku kryeministri Rama priti të gjithë liderët e Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Çfarë vure re nga këto takime dhe më thuaj pak nëse ju të rogjë vëmëndje dhe ju gazetarve një takim te për i dashur me Abazovic dhe te për serios me kryeministrin e Kosovës? Të përshëndesi, Dorela, këto në fakt kanë qenë edhe komentet e para që janë bërë qoftë nga gazetarët apo edhe nga analistët pas pritjes që kryeministri Edi Rama u bëri homologëve të tij nga vendet e Ballkanit Perëndimor, por edhe liderëve të Bashkimit Evropian. Siç e the edhe ti, u vure një përshëndetje shumë e përzemërt, komente dhe batuta me kryeministrin e Malit të zi, kryeministrin në detyrë zotin Abazovic, mirë po një distancë dhe një marrëdhënie pak më e ftohtë, protokollare dhe korrekte duhet thënë, por nga jo shumë miqësore me kryeministrin Albin Kurti dhe as pak miqësore duhet thënë me kryeministren e Kosovës Ana Brnabić, duke se ishte një takim shumë serioz, i mbetur vetëm në kuadër të protokollit dhe të ceremonisë zyrtare që është bërë traditë para çdo samiti të Berlinit. Pritet pra, si në këtë rast i cili u prit nga kryeministri Edi Rama, si zoti shtëpisi, mikpritësi i këtij samiti, u vënë re këto tre takime, pra siç e përmenda, takimi i ftohtë me kryeministren Ana Brnabić, takimi pak në distancë duhet thënë me kryeministrin Albin Kurti, me të cilin nuk u ndal të bënte ndonjë koment apo batutë, siç ndodhi edhe me liderat e tjerë, jo vetëm me kryeministrin e Malit të Zi Dritan Abazovic, por edhe me lider të tjerë ka patur takime mjaft miqësore me disa prej tyre, edhe ka ndaluar për të bërë ndonjë koment qoftë edhe për motin e mirë pasi një nga dyshimet, një nga pikpyetjet me Mark Rutte. Shtepen ishte komenti për motin, në mos gaboj se pati dhe batuta dhe të qeshura me të dy. Që fatmirësisht mbajti kohë mirë për këtë samit dhe do të zhvillohet në një mot të mirë dhe në një mot të këtjelë, duke qënë se dita e sot me orët e para të mëgjesit në Tiran ishin me pak vranësira dhe me një vest të letë shi, që ka vinte në pikpyetje edhe se ku do të zhvillohi konferenca e përbashkët në orën 6 pa një qerek pas ditën e sotme, pasi plani fillestar ishte që të zhvillohi dhe vazhdon tjetë që të zhvillohet në balkonin e piramidës, por në rast se do të kishte letë themi shiu, reshje shiu do të zhvendosej në ambientet e kryeministrisë. Këto le të themi janë vetëm disa batuta për të tensionuar situatën dhe për ta bërë pritjen e liderave edhe më miqësore, por marr parasysh batutat dhe takimin që kryeministri Rama pati me liderat e tjerë, patjetër që u vure kjo tërheqje dhe distancë me homologët e tij nga vendet e rajonit dhe këtu flas për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe kryeministren e Serbisë Ana Brnabić, e cila duhet thënë në gjua e trupit ishte shumë e ftohtë, as pak e buzëqeshur në momentin që i dha dorën kryeministrit Edi Rama, dhan vetëm dorën, u drejtuan drejt mediave dhe fotografëve për të bërë foton e çastit ashtu siç e do edhe tradita, dhe më pas kryeministri e Serbisë Ana Brnabić vazhdoi rrugën drejt tapetit të kuq për të futur në ambientet e kryeministrisë. Raziela gjithashtu ka pasur një takim edhe me Mitsotakis në një ditë jo fort të lehtë për të, me humbjen që ka pasur në Bashki Kryesore në Greqi, por mbi të gjitha dhe me mesazhin që vetë Mitsotakis pranoi se do të përpiqet të ndajë me Ramën sot për t'i kërkuar atij ball për ball betimin e Fredi Bellerit nga Burgu. Ishte një tjetër takim me rëndësi në fakt e drejtë dhe një nga takimet ku kryeministri Edi Rama me aq sa unë munda të kuptoj ose munda të lexoj gjuhën e tij të trupit, duke i buzëqeshur dhe i relaksuar për këtë takim, por ka qenë kryeministri i Greqisë Kyriakos Mitsotakis ai që ka mbajtur një qëndrim paksa më serioz dhe nuk janë ndalur shumë gjatë, kanë shkëmbyer dy fjali me njëri tjetrin, por jo më shumë, dhe më pas janë drejtuar për të bërë fotografi
Shqipërisë dhe kryeministri i Greqisë Kyriakos Mitsotakis është larguar. Fillimisht ka dhënë një deklaratë të shkurtër për mediat greke, të cilat po ashtu kanë qenë të pranishme për të mbuluar aktivitetin samitin e Tiranës, dhe më pas ka dhënë edhe një shpjegim të shkurtër në anglisht për mediat e tjera të interesuara, si në këtë rast mediat shqiptare, ku ka deklaruar se do të mbajë në fokus edhe çështjen Beleri. Pyetur tha se do të kërkojë nga kryeministri Edi Rama që të lejojnë Fredi Belerin të betohet. Ky ka qenë vetëm koment i tij, por që ka dhënë shumë dhe ka folur shumë sa i takon çështjes së Belerit, që kohët e fundit ka krijuar përplasje politike dhe diplomatike mes dy vendeve, mes Shqipërisë dhe Kosovës. Ai sa në mediat greke në fakt Sidorela duhet përmendur jo rallëher ka patur deklarata dhe artikuj ku thuaj se Greqia mund të kërcënojë edhe integrimin ose mund të paralajmërojë një rrugë më të vështirë të Shqipërisë drejt integrimit dhe drejt Bashkimit Evropian. Të falenderoj shumë Raziela për të gjithë sqarimin.